Nesër ka zgjedhje në Partinë Demokratike, por nga ana tjetër sekretari i përgjithshëm gjatë ditës së djeshme në një mbledhje që ai organizoi të Këshillit Kombëtar, sipas tij, tha se këto zgjedhje janë anulluar. Si shikon këto zhvillime brenda Partisë Demokratike? Po, me sa duket, muaji korrik është muaji i zi sekretarëve të përgjithshëm, që do të thotë brenda 48 orësh Gaz Bazi ka të njëjtin fat me Damian Gjiknurin. Është e çuditshme se si ndodhin ndonjëherë ngjarjet në Shqipëri, po do doja ta tërhiqja këto paralele dhe për treguar të precedentin e fatit të disa faktorëve politik, që do të thotë ashtu si Damian Gjiknuri e mbylli filmin e tij në politikën shqiptare, ashtu dhe Gazmend Bardhi i dha fund telenovelës të tij të përdorimit. Mendoj që është shumë e tepërt për të komentuar më gjatë. Nesër demokratët shkojnë, Partia Demokratike shkon në zgjedhjen e kryetarit të saj, që me sa duket nuk do të ketë surpriza, dhe nuk e kuptoj shpesh herë pse komentohen ai gjatë proceset e brëndshme partijake, të cilat janë proceset brëndshme. Nëse ne kemi të drejt të komentojmë mirë apo keq qeveritje, është e drejta jonë, sepse qeveritja ndikon në jetën tonë të përditshme.